Vizita e Jacqueline Lekatarit në Serbi ka shkaktuar zhurmë të madhe dhe ka ngjallur reagime të shumta në rrjet. Lekatari përveç vizitës atje u shpreh gjithashtu se ndihet më i sigurt në vendin ku nuk ka shqiptar, e që bëri të kishte reagime të ashpra ndaj saj. Një reagim të parë bëri këngëtarja dhe ish-banorja Big Brother People Benja Dynita Latifi, ndërsa tani për këtë ka reaguar edhe deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës Ganimeti Musliu. Feministja Jacqueline thotë se ndihet e sigurt në atë dheun e dhunuesve të 20.000 grave dhe vajzave të Kosovës dhe jo vetëm. Thotë se ndihet e sigurt atje sepse nuk ka shqipe. Çfarë problemi ka me shqipet kjo grua? Urrejtje po mbjell, urrejtje do korrësh, prandaj ri në Beograd Jacqueline sepse me ata ke të përbashkët. Gjuhën e urrejtjes ndaj shqiptarëve. Zot shpëto shqipet nga feministet si Jacqueline. Ka shkuar deputetja duke etiketuar Nita Latifin në postim.